Kisha e Shirokës në Shkodër e ka patur më të veçantë meshën solemne të Krishtlindjes. Besimtarët dhe kleri atje në këtë meshë të kremtuar kanë patur pranë vetes 38 martirë të rënë për fe dhe atë. Simon Freketa ka hidhur këtë ide ndërsa Rok Simoni ka financuar duke dërguar në kishë banerët me 38 martirët që u lumturuan nga Papa Francesku në nëntorin e 2016. Kam bën dy banera, një baner anëj dhe një baner këtij. Kam jam mundu me kontribu se këtu kam rritë shtatin. Por këtu kanë rritë shtatin edhe këto kullosa këto që shifni këtu në banër, cilët janë mallështia e kësaj kishë. Jam këtë e kam thënë edhe këtu, kernaria kishë Shirokës. Kisha Shirokës është një nër kishat këtu që mund quhet model. Nga këtë taban këtu kanë shkelë këto kullosa këtu, edhe ne për ulimin para këtyne janë gjithë të burgosën, përshëkutum, janë të pushkatum, nuk i dijen as edhe eshnat. Këto e meritojnë një gjatë tjilë. Përveç kësaj, unë nuk jam mjaftu me këto dy banera, por jam t'ju mundu me ba dhe një dokumentar për Shirokën, këtu e 2-300 vjetë ma përpara, për me nxjerë në dritë të gjithë mundin, djersën e sakrificën që kanë dhënë këto kolosa për cilën në kur nuk duhet mi harru. Ma te për e kam ba dhe për besimtartë, edhe një nërë ato strofat e mija të fundit që janë shte baneri, sot aty unë gjithmonë s'kam jetu se dhe desë dhe unë me shokë, veç që një gjanë du mjë dithu, si dikur zjenë ma Shirokë. Pra ne i bajmë thirje këtyne Shirokëve që janë këtu, që ta mështesin të vinë, që shofin malështin e këtyne njerëzve këtu, se në është allë nuk i kanë pa, në njerën e për atyne nuk i kanë pa, tu i pa këta, afrohen ma tepër edhe me kishën. Kisha Shirokës dhe besimtarët atje bashkë me klerin ndjehen krenar, ashtu si gjithë populli shqiptar për veprimtarinë e martirëve të cilët me sakrificat e tyre, duke pranuar të flejohen për besimin dhe atdheun, u kthyen kështu në histori frymëzimi për mbar shqiptarët. Ky baner i thjeshtë që erdhi në kishën e Shirokës, por me një mesazh të fortë bën që besimtarët atje të kenë një arsye më shumë për të risjellë në vëmendje veprimtarinë dhe historinë e martirëve në prag të fesës së Krishtlindjes.